Em zoti Xhemullari, ju përshëndes. Përshëndetje Sebastian, faleminderit për pyetjen. Si i pat të dhënat e Ministrisë së Arsimit për mbylljen e shkollave, zoti Xhemullari? Në fakt, tek ato dhëna lexojmë shumë politika të gabuara ndër vite, lexojmë edhe disa nga arsyet e reduktim dhënësve, apo numrin dhënësve, qoftë në zonat rurale, po qoftë edhe në zonat urbane. Ajo që bie në sy, fakti që në zonat rurale, apo në Kafka, numri nxënësve të cilët mungojnë shkollave është më i lartë, është rreth 8% e nxënësve nuk janë më në zonat rurale dhe rreth 20% në zonat urbane. Prandaj edhe me mesatarja të instatit dhe rreth 30% nxënës më pak në shkollë. Ajo që ka ndodhur me fshatin, apo me prindrit, me nxënësit në fshatra, janë arsyet e mungesës së cilësisë së arsimit, janë pas mungesa e zhvillimit ekonomik rurale, mos mbështetjes lektorit dhe bujqësisë, dhe sigurisht drejt në këto zonë të gjendur në vështirësi financiare, por të gjendur edhe të shkollat cilat janë jashtë teve normale, fizike dhe intelektuale për të edukuar fëmijët e tyre, e kanë përdorur si justifikim për të migruar qoftë brenda vendit apo për të migruar jashtë vendit edukimin e fëmijëve të tyre. Pra kjo mendohet të arsye kryesore që prindrit në zonat rurale të kenë emigruar nga vendi për të zgjedhur në shkollë më të mirë dhe për të sakrifikuar rrugën e tyre, fëmijët e tyre, gjithçka që ka ftuar në zonat rurale, vetëm për të shkuar dhe të sakrifikuar në zonë urbane, për si dhëmë shkollë më të mirë. Nga ajo që keni parë në teren, zoti Xhemullari, si janë kushtet e shkollave në për zonat rurale? Në zonat rurale, shteti nuk ka vend më dorë, pasi një pjesë e shkollave janë shndruar në shkolla me klasa kolektive, ku çdo thotë ai dhënës i klasës së parë mëson me dhënësin e klasës së katërt ose të pestë, pra jo eficiente mënyra se si kanë dhënës. Mësojnë, por edhe bashkitë, cilat tashmë kanë prej rreth 15, kanë edhe përgjegjësinë e tyre për infrastrukturën shkollore, e kanë dhënë në dije investime të shkolla në fshatra me justifikimin se numri reduktohet dhe të gjithë shkojnë drejt qytetit. Na servirin ne, kryesisht të lartë dhe të ndryshme, shkolla të lëra bukë dhe fasada shumë mira në qendrat e qyteteve, po në zonë të preferuara nga qytetarët apo nga prindërit e nxënësve, të kanë pasur shkollat e fshatit, cilat ngrona, ju mungojnë tualetet, ju mungojnë shtet minimale, ju mungojnë interneti, mungojnë pajisje digitale, duke për të pa mundur një mësim në falë cilësor për dhënësit, për ata prinder të cilët për për të asa mësojës, për ata prinder të cilët përtojnë në zonat të rrëma. Cilat janë zonat më problematike? Sa më thellë që ne shkojmë fshatrat, sa më shumë i largohemi qendrës, pra nga qendra tre periferisë, sa shumë largohemi, aq më shumë ke pjesësia dhe infrastruktura shkollore. Po ju them një shembull të fundit, ne ishim në Imar për të monitoruar zgjedhjet dhe disa nga qendrat e votimit në Imar ishin kopa, të cilat mësonin nxënësit atyre shkollave, ne kemi nga afër ato qendra votimit. Në kushte normale ato janë shkolla, natyrisht pa që të rrje 2 ose 3 orë në kushtet motit të drejtë, do të kushtet motit të tot. Atëherë, ne nuk sigurojmë kushtet minimale për të sigurojmë një mësim normal. Si mund të pretendojmë që reformat në kurrikula, reformat në sistemin mësimor, do të prekë do të zhvillojnë mësimin në universitet. Pra duhet nga investimi infrastrukturë, se për ka shumë dhe cilët ka shumë të vështirë për të aksesuar një orë larkë ose dy orë larkë në fëmijët e tyre, në banesa të tyre, për ka edhe të mbylljes të tyre shkollave në fshatra të ndryshme. E kjo normalisht, jo vetëm që për të shkollë nga fizike, po nga intelektuale që këta në të nështë
njohuri dhe të jenë produktiv dhe të jenë të barabartë në zëtë që të jenë të banë. Sa i përket Durrësit apo Tiranës, cilat i kemi ndjekur me vëmendje më të madhe, le të themi këto kohë, ka pasur premtime në Tiranë për më shumë shkolla dhe gjithashtu në Durrës ka një shqetësim, le të themi, për shkolla me orare më të zgjatura për shkak të shëmbjes, për shkak të tërmetit. I keni gjetur këtë lloj problematikash në teren? Çfarë ndodh aktualisht me Tiranën? Në fakt aktualisht ne kemi marrë disa denoncime nga të ndryshëm. Kryesisht ka qenë problemi i rregullimit të shkolla gjatë këtij viti dhe është një procedurë që fëmijët regjistrohen në shkolla nëpërmjet portalit të Albania dhe ajo është çështje që ka për më shumë ka qenë nga banorët e zonës së Astirit dhe zonës së Kodrës së Dielit që janë rreth 150.000 banorë në portal, të cilëve nuk ju det asnjë për të regjistruar fëmijët e tyre. Dhe ky fenomen ka prodhuar me para diskriminim, pasi taksën e kurës në dhe taksën e ka i paguajnë në kështim, tërë ka në afer tresës së tyre një shkollë publike, ka prodhuar edhe kështim, pasi ka kështuar drejtor të shtëcitës. E them, me kompetenë të me informacion të plotë, në parë, për të regjistruar në zënës, stolë në shkollat më të mira të bokut apo të qendrës të Tiranës, duke ja ofruar të favor, tërpë kjo është një drejt, për së të bokut, shkolla e arsimit para universitar, është dhe të rrëgjo, për nësit e e përave, atë e shtiti duhet të ofruar të shkëpim të falës dhe kudo që të tërë të sërë të ndodhe. Nuk mund të privohet disa banorë të shkojnë në shkollat publike, dhe disa të tjerë orientohen që ose të paguajnë ose të çojnë fëmijët në shkollat private, të cilat megjithëse s'marrin taksën tonë, kanë dëlzuar së tepërmi në këtë lagje ku nuk ka publike dhe prindrit janë të detyruar të paguajnë shifra të cilat të kalojnë mundësisë pagës së tyre dhe i kanë vendosur në një pozitë shumë të vështirë dhe një sakrificë shumë të madhe fetare të këtyre zonave. Kështu që në këtë moment duhet që shteti shqiptar të paktën të garantojë të drejtën e arsimit të banori në këtë republikë, pavarësisht se banon mund të bësh shkollat private, nuk mund si dhe avësi për të krijuar shkolla publike, pra shkollat ku nuk krijohen publike ose të gjejë forma të tjera për të kompensuar. Por nuk është që disa banorë të trajtohen ndryshe, disa banorë ndryshe dhe nuk mundet që disa drejtorë shkollë të shkollë të kryojnë ka korruptime, që duke i të shpargjën si të kështu si të preferuar dhe duke marrë të nga, e registruar pa të drejtë si atë procedurë. E qartë, Zotë Xhemollari, ju falemnderit, ju përshëndes. Faleminderit ju.